Në në kryetari kuvendit demokrati agron Gjek Marka i ka dërguar një letër gjukatës a apelit ku i kërkon vendimare të shpet për logon dhe e vullën e partiz demokratike. Në letrën e dërguar Gjek Marka i sili imbane dhe e postin e në në kryetari të rrithem e limit, shprehet se fati opozitës lidhe drejt për drejt me fatin e vendit, i kërkon gjukatës të dalë me një vendim. Kjo që nuk mund të zvaritë dhe nuk mund të manipulohet sepse do të ishte një atentat i mirë një puq konstitucional në jetën politike të vendit, një prish e regullave demokratike të lojes, dërhyri në garen politike në favor të pushtetit duke denaturuar thelbe e sistemi dhe duke minuar jetën institucionale në vend, E vërteta për opozitën si pas Gjek Marka është e vërtet për Shqiprin dhe e shtetin të i gjordhe demokratik. A i shkruan se fati opozitës lidhet me fatin e Shqipris, se kësa se kjo qështje po trajtoj si patate e nëzet. Prej shumë kohë është një sagë e pandersh me luat në bifatin e partiz demokratike, partiz më të madhe të opozitas, në dyrë gjukata shë cila si një patate në zetë kalon sa një nivel gjukimi në tjetër, duke mos e ndarë ligjërisht atë që është e qartë në gjithë shkaj për gjithë këndë. Si pas Gjek Markaj, gjukatat kanë dëtyrën e vështirë të japin drejtësi pa ndikim politik. Drejtësia nuk mundet e nuk duhet të silet si palë politike, ajo duhet e jetë e baras larguar njësoj nga të gjithë.